Përshëndetje çuna dhe goca, mirë se erdhët tek një video re. Sot do të luajm këtë lojë që besoj që të gjithë e dini. Është loja Akinator dhe pas se të vazhdojmë me këtë video, like dhe subscribe që të arrisim 40 subscribers dhe ne të vazhdojmë me këtë banger. Kështu që le të hyjmë në lojë dhe kjo loja është që të kërkojmë që të gjej persona dhe personi i parë që do të gjej është Laze TV, besoj që gjithë e dini atë youtuberi Laze TV, edhe tani ne vazhdojmë me këtë, inshallah e gjen. Does your character really exist? Po, ekziston, është njeri normal, njeri realistik. Is your character gender female? Jo, nuk është goc. Është karakteri jot nga YouTube-i? Po, është youtuberi. Jo, nuk është youtuber. Dig, dig, dig. Is your character gamer? Po, është gamer, lutë lojë, si për shembull Roblox. Po, lut. Po, ka pas lut Roblox. Is your character live with their mom? Po. Bro. Does your character have a bald head? Jo, nuk ka koktullace. S'ka koktullace. Is the name of your character of a king of food? Jo. Po është, ja diku 23 vjetë, se di. Does your character wear a red outfit? Jo. Jo. O, çuna dhe goca, më falni për këto reklama shumë, kam një problem si që thash të ajo video e tjetër. Bro, jo, nuk vesh asnjë rob të kuqe, se di se kam pa. Does your character have glasses? Jo, nuk vesh syze. Does your character live with their sister? Jo, nuk ka vlla. Does your character show their face a lot? Po, e tregon shumë. Jo, nuk është amerikan, është shqiptar. Po, se di. Është karakteri jot i martum? Jo. Is your character a nerfer? Jo. Jo. Oh, po. Oh. Oh, më fali për ato, më fali shumë, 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 shumë. Oh, brother. Does your character wear a hat? Oh, po, vesh, ka pas vesh kapele. Has your character passed 300 subscribers? Oh, nuk e di, bro, nuk e di, nuk e di, prit. Prit, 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 prit. Le ta shohim, le ta shohim, le ta shohim. Oh, brother, prit. Prit, ose le. Le. Duket po. Jo, nuk ka kaluar. Nuk ka kaluar, nuk ka kaluar, o zoti vallë, më çoj te fillimi. Më çoj te fillimi. Jo, nuk është goc. Po, ekziston. E zoti vallë. Po, e bro! Më fali për reklamët çuna dhe goca. Brother, më fali. Is your character a famous YouTuber? Po, është YouTuber i famshëm, gjithë e di. Jo, nuk është indian. Po, lu Roblox. Po. Jo. Oh, jo, s'ka motër. Oh, a shan. Oh, nuk e di, po, nuk, po, se di. Se di. A është karakteri jot zezak? Jo, nuk është zezak. Apo zezak. Po, ka vlla, Relisin. Okay. Ha! A është Is your character associated with Sturniolo? Jo! Ho, bro, se qa motin ato tha, nuk e fucking di. Qa është të tha? Jo, nuk është të lac. He's not bald. Jo, s'ka motor. Jo! Po, Renis, e ka vllat famshëm. Po! Jo! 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 Gjere të tha vetëm jo! Jo! Po, është i bardh. Është Lara. Po, lut GTA 5, ka pas lut. Nuk është Kayla's, jo, nuk është associate with Kayla's. Ose Jayla's. Oh, çfarë ndodhi, bro? Bro. Jo, nuk është Kayla's, është Lazi TV. Oh, bro. Jo, nuk ka dalë filma. Jo. Po, duket se di. Po. Kush e të me du tani se ku është? Kush? Kush? Let's go! Oh, Lazi TV! Oh, shqyr, bo gjeta! Oh, po. Oh, shit, që dhe goca shumë më fali, po bro! Oh, gjeta, shqyr! O Zot, daruj, o vlla. Ko gjatë! Oh, brother! Rare character, që ka karakteri kështu rare, që ka karakteri rrallë në lojë, ky më. Oh, brother! Si që më gjeta. Që, tani, unë do mendoj për Taulatin, Taulat e madhe. Jo! Aj! Jo, nuk është gocë. Oh, the zero character really existed. Po, ekziston. Zero character married. Po, është i martuar Taulati, po. Është karakteri jot indian. Jo, ling ling ling. Jo, nuk është oh, zoti madh, nuk është amerikan, jo. Mos! Po, është youtuber. Po, është gamer. Po, luan Roblox. Shumë. Does your character have any kids? Jo, nuk ka. Oh, jo, s'ka fëmi. Jo, nuk vesh kështu red outfit. Jo! Does your character... Nuk është majmun! Bro, what? Po, e tregon fytyrën a lot. A lot. A ka karakter jot mace? A, jo, s'ka. Zero, është karakter jot aziatik. Jo, nuk është nga Azili. Is your character yellow? Bro, nuk është karakter i Robloxi, nuk është karakter i Legos. O, me. Bro, nuk është karakteri i bëm nga Legoja ose na i gjë, bro. Nuk është Lego. Nuk është karakter Lego, është njeri i vërtet. Minecraft Gaming? Oh? Jo, nuk luj Minecraft. Ka pas bo një video, po tani nuk luj. Po, ka. Jo, nuk ka. Jo, nuk është. I trash, i trash. Is it kid with Roblox? CD, don't know. I don't know. I don't know. Dhe jo, more. Does your character have a 24-hour challenge? Jo, nuk, oh, më fali për atë. Nuk ka është, bro. Jo, nuk bën ashtu challenge, sfida. Your character black? Jo, nuk është i zi. Është karakteri jam musliman, po. Po, është musliman. Oh. I'm unable to suggest a character because the sensitive. Oh, brother. Po gjithsesi çuna dhe goca, kaq ishte kjo video për sot. Nëse ju ka pëlqyer videoja, like dhe subscribe që të arrisim 40 subscribers. Dhe ju shoh në video tjetër. Bye bye.